por nëse do më pyesni se ku e gjeja të forcë që mbas lodhjes së javës ulem dhe shkruaj, përgjigjja do të jetë për të shpëtuar realitetit. Po të më pyesni për çfarë shkruaj, ndershmërisht do t'ju përgjigjem që nuk më kujtohet. Dhe askush ka shkruar këto libra. Po të më pyesni, a është krimtaria dhe arti një nuk e di e madhe? Përgjigjja është po, sepse kush krijon nuk është aty dhe nuk di shumë gjëra për krijimin e tij. As pse dalin ashtu, as ku do të më çojnë, as pse përfundon ashtu. Nuk ka logjik, sepse përndryshe nuk do të ishte art, por do të ishte jetë. Dhe e fundit, nëse do të më pyesni pse vi këtu, pse marr një valixhe, pushimet e mia, kursimet e mia dhe i ndaj me ju, sepse shkrimi ka zgjedhur të vetme gjuhë shpirti që nje, dhe ajo është gjuha ime. Mund të jetë një bojkotim që shpirti i bën trurit, mund të jetë një protest, nuk e di. Trupi është atje, mbyllur, brenda javës, për të shpëtuar asgjën që na servir shoqëria. Ndërsa shpirti në çdo fundjavë është këtu. Dhe kjo është merit e shkrimit tim. Prandaj jam këtu. Zgjedhjen e bën shpirti. Kjo ishte dhe ajo çka Lara Aldashi do dëshironte t'i thoshte auditorit gjatë promovimit të librit të saj më të fundit, Dy gratë e një burri. Laura, një vajzë emigruar në Itali, që në vitet 1998 vjen në Shqipëri për promovimet e librave të saj. Dhe pikërisht Dy gratë e një burri është libri më i fundit që Laura ka sjell për ne. Laura, kënaqësi që jemi ne sot, që ke ardhur në Shqipëri për promovimin e librave të tu, është një lidhje që ti mban me vendin tënd. Ke emigruar në Itali nga qyteti i Cërikut, atje ku familja jote ishte internuar. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit për ftesën. Po, është pak e çuditshme aventura jetës time, por thjesht se jemi këtu do thotë që ajo ishte rruga që unë do të bëja. Me sa duket destino të çoj atje, por ti nuk e harrove asnjëherë vendin tënd dhe kjo është domethënie shumë e madhe që promovimet e tua bëhen këtu. Derisa kur ne merremi me artin, do të thotë që merrim me shpirtin. Dhe unë kam thënë gjithmonë që shpirti ka lidhje drejt për së drejt me origjinën. Shpirti im është shqiptar. Më vjen shumë mirë. Nisemi tek titulli, Dy gratë e një burri. Cilat janë këto dy gratë të këtij burri? Kush paska i qenë ky fatlum? Është në fillim titulli është i diskutueshëm, nuk është drejt për së drejti vendosur nga unë, pa çka që është titulli një nga tregimeve që është brenda librit. Në dy librat e parë, Atman, libri i parë dhe Azja ime janë thjesht tema budiste dhe unë kam shumë për dëshirë, për qef, si thuash, temat budiste. Vim me këtë titull të tretë që befason. Por aty ka edhe një, po të ngrejmë, po të shohim kopertinën e librit, aty ka një lidhje shumë të bukur që çfarë bëjmë ne gjatë gjithë jetës sonë. Aty nuk është një burr ose një grua, aty është dashuria. Të jetën tonë atë bëjmë. E grisim, e hedhim, e marim përsëri, e ngjisim dhe nuk e bëjmë me një qepje delikate, nuk e bëjmë me një fije të artë. Ne e bëjmë ashtu siç na vjen atë moment, vetëm që mos e humbim. Tani të lidhemi tek tregimi Dy gratë e një burri. Dy gratë e një burrit jam ose jemi unë dhe unë. Pjesa ime brenda dhe pjesa ime jashtë. Gruaja që në këtë rast është gruaja e një burrit dhe gruaja kur është e dashur e një burri, e të njëjtit burr. Po është i njëjti person. Vjen rastësisht një titull i tillë, sepse zgjedhja është dhe pak surreale, sikur se dhe gjithë temat dhe mënyra ime të shkruajtë është surreal. Kjo gruaj që pëllyet, kjo gruaj që shqetsohet për rudhat e veta, dhe në të njëjtin mënyrë, edhe në të njëjtin kohë ka një zë që i vjen për qark. Ka një javë që ky zë i vjen për qark derisa identifikohet me fjalë. Dhe në momentin që identifikohet me fjalë ky zë, ajo kupton që është ajo. Dhe i vjen në mendje kush është ajo. Ajo është kur puth të dashurin e saj, asaj që shkon në mendje dhe thot, dhe ajo kështu të puth, dhe ajo kështu të dashuron, dhe vjet ball për ball, jo ball për ball, jo si jemi ullur ne, por kuriz me kuriz dy karike, gruaja, që është vetëm një zë, dhe gruaja e dashura që është identifikuar. Dhe bëhet një komunikime sa tyre të dyjave. Dhe arin nuk për shpegojmë deri në fund, sepse përfundimi është një paqe që vjet mes dy këtyre personazheve brenda vetes tonë.
Shumë interesante. Me sa duket temat mistike të rrëqen. Je lidhur shumë ti vetë vet, jam e lidhur me temat mistike. Jam e lidhur shumë me temat mistike. Jam e lidhur më shumë me botën shpirtërore të njerëzit. Çdo shkrimi im është çfarë ndodh brenda nesh. Po çfarë ndodh brenda nesh kur jashtë ndryshon, kur realiteti ndryshon? Mm-hmm. Si reagojmë ne? Ne kemi sot këto personazhe, o jemi ne personazhi i jetës, i filmit, i librit ton, që zihemi mëngjes, duhet të shkëlqejmë, duhet vrapojmë, duhet bëjmë këtë, duhet bëjmë të gjitha, të jemi në performancën më të parirë të jetës sonë. Dhe kur vim në dark, hapim atë derën e jemi vetëm, vetëm me veten tonë. Dhe nuk kemi marrë asnjëherë me veten tonë për të shkëlqyer shumë jashtë. Dhe kur merresh pastaj me veten tënde, dhe kupton që sa shumë mangësi dhe sa shumë bukuri kemi brenda. Unë kur jam marrë me veten time, e kam pak të vështirë të rjashtë. Ke kohë që po merresh me veten tënde, Laura? Para 5-6 vjetëve. Pra vetëm atëherë doli Laura që ishte brenda Laurës, dhe të troqi vëmendjen? Më troqi vëmendjen se në fillim e kisha lënë shumë të vogël, e kisha lënë pas dore. E kisha harruar ndoshta? E kisha harruar pas dore, pastaj jeta të vëmë para sfidave në 18-ën, u lë Shqipërinë, atje duhet të integrohesha. Italia në 98-ën nuk ishte në, si thuash, nuk është në pritje me krah hapur. Dhe kështu që unë vija nga Shqipëria, nuk vija nga në një shtetë i rëndësishëm, i madh, me famë, se unë vija nga Shqipëria, dhe gjithmonë e kam thënë këtë gjë. Dhe kështu që isha marrë me anën, si thuash, me forcën e jetës, për të përballuar jetën. Dhe kisha ecur shumë, nga ana profesionale, kisha bërë, kisha rirë, isha ecur në anën familjare, në anën e kënaqur edhe si prind. Deri se pasaj vjen ai momenti që e vogla ime bojkotoi, sepse unë nuk e kisha harruar. Duke u marrë me jetën, kisha harruar të voglën time. Dhe e filloj, e marrë, se duket sigur po bëjt një diçka surare. Fillove ta për gëdhelje, fillimisht, a merje me të mirë? Jo, në fillim e kuptova çfarë po ndodh, nëse unë rash, urzova. Dhe aty e mora me veten time, e mora veten time me anë të shkrimit. Kjo është e marra e vetes time me anë të shkrimit, psikoanalizë e vetes time, autopsikoanalizë. Dhe aty kuptova që në fillim pa shumë dhimbje brenda. Viti i parë ka qenë një punë e madhe që unë... Duhet të kuroje plagët e tua? Po, plagët e mia që, si shenë as plagë, po copëza të harruara, sepse dhe në tregimet e mia dhe në prozën time, unë nuk jam një, ose ne nuk kemi një, ne kemi shumë personazhe brenda vetes tonë. Dhe në mënyra të ndryshme në jetë, në çaste të ndryshme del një personazh. Për shembull, ne mund të jemi katër sim brenda në të njëjtin kohë. Brenda çastit. Dhe viti i parë ishte kjo punë që bëra. Kur thua ne, ke fjalën vetëm për grand dhe vajzat apo ne, njeriu në përgjithësi? Gjithë bota. Okay. Unë nuk i ndaj asnjëherë sepse ne jemi shpirti, nuk kemi as grua as burr, ne jemi një shpirt jemi. Nga aty është zanafilla jonë. Pastaj që marrim pastaj forma të tjera fizike, gjenetike, është tjetër gjë, por shpirti nuk ka gjini. Shpirti është një. Dhe kur thuhet për shkakun shkruan gruaja, shkruan burra, burri jo, shkruan shpirti. Qose flasim për art. Dhe sepse arti është largim nga realiteti. Nuk mund të është një botë krejt tjetër. Ku duhet të futesh? Unë e kam thënë dhe vazhdoj e them që pasaj mas një viti më të mbaroj këtë pjesën, pas një viti pasaj fillova të shkruaj seriozisht dhe pashë brenda meje, u brenda nesh ne kemi mrekulli. Kemi gjëra aq të bukura, sa jashtë shef pasaj një diferencë shumë të madhe. Pas një viti, ajo Laura e vogël që ishte brenda teje u kurua totalisht dhe filloi të bënte jetën e saj. Her pas here, totalisht është. Her pas here ka. Okej, ka ulur një dhe saj. Ndryshon jeta. Sepse ndryshon e jashtëmja, çfarë ndodh realiteti jashtë, ndryshon ajo brenda. Është si susta, çfarë më ndodh mua jashtë, susta brenda si reagon. Kemi dy gjëra pulsante. Ndërkohë, në të gjitha tregimet në prozën tënde është gjithmonë Laura aty. Apo i referohesh ndoshta edhe personazheve të tjerë, miqve të tu, njerëzve të njohur? Duke parë prozën time nuk kam personazhe, proza ime është e gjithë gjendje. Dhe mund të kem përdorë 2-3 emra në të tre librat e mi, dhe sepse janë nuk ka emra qytete, nuk ka emra shtete, nuk ka sepse ideja është jemi të gjithë bashkë këtu. Si e thash, jemi të pa identifikuar. Dhe kam përshtypjen se shumica e rasteve duhet jem unë. Por nga shumë gra që jetojnë brenda meje, nuk them që ne jemi krijuar sot, ne jemi krijuar nga shumë jetë të tjera.
Dhe për shumë, libri për Atman, që në budizëm është e vetja ime individuale, ku përshkon Fatim, ku përshkoj unë, është titull, në faqen e partë të librit, është dedikuar çdo gruaje që ka jetuar të unë. Pastaj dhe Fatim, që unë jam rritur me shumë gra. Ky është libri i tretë, si që thate dhe ju, me cilin ju vini tek publiku, para që tani. Si lindi ideja e bërjes këti libri? Sa ko u desh që ju të konkludoni, të vini deri tek dita e promovimit të librit? Ndoshta unë ka qenë ajo ideja që kisha të mbyllur lumin tim. Dhe kur është hapur lumi tani, nuk di çfarë do vinë, po vinë shumë gjëra dhe po vinë shumë shpejt. Sepse libri i parë, mos gaboj, doli në shtator tetor Atman të 2022-shin, 2023-shin po në tetor doli Azgjeja ime, dhe shumë shpejt doli libri i tretë, Dy gratë e një burri. Kjo nuk do thotë që unë shkruaj kaj shumë, sepse ritmet e mia të punës janë shumë të mëdhaja, nga ëna të premte unë jam brenda në spital, shkruaj të shtun të diel. Por libri i tretë është si në kisha nevoj të kuptoja ku po shkonte proza ime, ku po shkoj unë. Sepse duke që më brenda, nuk kisha nevoj që janë në distancë, largë. Jo mua i qafë brenda Laura që po bën e vogla. Por duke hypur si tu ashtë brenda si për prozës time, për të kuptuar ku po shkonte proza ime. Dhe ka tregime më të zgjedhura nga dy librat e parë, në librin e tretë, plus të 10 tregime të reja nga të shkruara gjatë kësaj kohe. Ky lumi shpirtëror do të thotë që po vazhdon të sjellë gjithë mbledhjet, akumulimet shpirtërore tuat për të sjellë me kaq vrull, mendon që kjo akoma akumulime? Të shpejta flasim. Unë nuk di ku do shkoj arqim. Asnjëherë, edhe kur ulem, kur shkruaj, unë s'kam të punuar asgjë përpara. Unë nuk është që e kam përgatitur prozën. Të shtunën, ulem aty, voj muzikën, me që këtu kemi edhe shumë personazh të muzikës, voj muzikën në vesh, edhe ulem dhe shkruaj. Si çfarë del, si del, ku del, unë nuk e di. Prandaj dhe në prezantim promovim në librit që pata të martën, kur dikush ose të më pyesi përse shkruan, ose unë do të thosha nuk e di. Unë nuk e di çfarë ka aty brenda. Me të vërtetë nuk e di, por di që kur shkruaj, unë shkoj shumë afër lartësisë qiellit Zotit. Laura pra nuk parashikon asgjë se çfarë do shkruaj. Asgjë. I vjen në mënyrë të menjëhershme? Po. Shkoj aty ku është nisur. As nuk ndikoj sepse kam jeta nuk e ka lirinë. Ne jetojmë vetëm një liri spirituale. Dhe unë aty e gjej lirinë time. Dhe nuk heq se dhe një gjë. Si thua, jam shumë një koqire, si mbledh sopat e vogla të bukës që kam shkruar, më thojza, dhe vazhdoj dhe punoj, nuk hedh asgjë. A i referohet Laura një muze? Shumë, sepse shkrimi im është në lidhje me komplet, totalisht me artin dhe me estetikën. Jam në lidhje me psikoanalizën, kemi Freud, jam e lidhur me muzikën, e lidhur me pikturën, e lidhur me skulpturën, çdo gjë, me estetikën shpirtërore, sepse edhe nga kritikët, letërsia ime është quajtur letërsi estetikës shpirtërore të bukurës. Dhe e bukura për mua është, si thua, motivi i ekzistencës time. Brenda larvës ekzistojnë ose janë shumë gjëra bashkë, të cilat me sa duket nxjerrin pak të bukurinë e shpirtit. Ju jetoni në Itali, prej shumë vite, siç e tham, puna që ju bëni nuk ka lidhje fare as me letërsinë dhe me asgjë tjetër, është një punë e cila është në shërbim të shëndetit të njerëzit, ju punoni prej shumë vitesh në spital tashmë. Dhe puna juaj është angazhim nga e hëna në të premte dhe është puna e diela është totalisht tek libri. Po. Sa e gjeni veten tek puna tjetër që ju bëni? Ne themi që nuk kanë lidhje, po t'i shohim, por në të dyja rastet ka shpirt. Qose në mjekësi nuk ka shpirt, nuk bëhet ajo punë. Duke pasur pacientin, duke pasur të doptin, duke pasur atë që vuan, do e mos jo shpirti që të shon atje. Dhe unë them, është një poezi shumë interesante e Tagorës, i cili thotë, neve jemi një vazo që mbushemi, kjo është java ime, që mbushem, me shumë emocione, me dhimbje, me vdekjen, me gëzimin, sepse kemi dhe rasti që gjërat shkojnë mirë. Po. Dhe kur mbushet ajo vazo, të shtun djel derdhet me antarë të tim. Në këshu e kam identifikuar. Keni pasur raste ku shqiptarë kanë ardhur në spitalin ku ju punoni dhe ju jeni gjendur pa e ditur ata që Laura është një shqiptare. Tek libri dytë, Azgjeja ime,
kam dhe te libri para Atman, kam dy personazhe. Te libri para Atman ishte edhe një lidhje drejt për së drejt e ime personale, pasi ishim jemi në kohët e Covid, dhe unë pata një humbje të një familjari shumë të afërt, dhe unë shkova të i ri afër, e lash Milanon, dhe kur u ktheva në spital, një kolegë më thotë kemi një rast të jashtëzakonshëm të një vajze 27 vjeçare në spital, në gjendje koma, dhe duhet të shkosh të komunikosh familjes, prindërve, që ajo është duke vdekur. Një detyrë shumë e vështirë kjo. Kisha një mama dhe një baba për para, më veshin, futem brënda në reanimacion, dhe aty shof një vajzë shumë të vogël, ajo me probleme zemre. Në të vërtet, kishe marrë një infekcion të madhë dhe kishe prekur trurin dhe kishe shkuar në koma. Dhe ishin 7 ditë, të themi, të shpirti të afërmit tim, që sa po kishe vdekur, dhe me thënë shpirti ishe akoma këtu, rreth i qark nesh, dhe i them, që familjes nuk ja thash në Shqipum, që kjo gjë nuk shkon, i thash, që ne kemi një forë shumë të madhe që është mbi ne. Të besojmë çfarë do të ndodhi, dhe kërkoj shpirtit të afërt të mitit të bëj këtë mrekulli, pasi nuk kishte probleme me zemrën. Unë di, nuk di çfarë ndodh, se më duke sigur dhe me të shmëndur, po jam akoma normale, nuk di çfarë ndodh, unë shkoj shtu në djelë dhe shkruaj këtë histori, e bëj, pasi dhe duhet shkarkoj edhe dhimbjen time, dhe mbasi e shkruaj, e përfundoj tregimin me thënien, unë besoj në mrekulli. Kam marrë mamane vajzës në telefon dhe kam thënë, do me thënë shpresa të ishe vajzë do vdiste, unë do komunikoj e vdekjen. Mbas një jave, e marrë në telefon dhe i themë, çfarë ndodhë, vajzë është zgjuar. Dhe unë themë, okej, gjërat e egzistojnë, ka dikush shumë i madhë. Historisht nuk ka fjalë në fakt, por që Laura i ka prekur vetë, i ka jetuar vetë. I ka prekur vetë. Dhe prandaj ndoshta dhe ju besoni kaq fort tek shpirti. Jo, shkrimi që beson. Jo unë. Unë Laura, ajo i jashtme që ju do takoni jashtë, që shihni jashtë, nuk ka të bëj fare me ajo Laura që punon tek spitali. Kur futet pastaj shpirti në mes, bën këtë lidhjen magjepse, që mua vetëm në shkrim e kuptoj. Dhe tregimi tjetër është Jeldës, Jelda është një ishte një vajzë shumë e bukur, ishte 30 vjeçare, brenda 2-3 ditësh ishte në San Siro, po shifte ndeshjen Milan Inter. Edhe pati një koll që nuk po i kalonte, merr antibiotik, nuk shkon. Shtrohet në spitalin tim në ndihmën e shpejtë dhe brenda javës zbulohet një tumor i pulmoneve në fazën e fundit, që ai nuk mund të bëj as intervento, as kemioterapi tradicionale klasike. Dhe Elda jeton dhe një vit. Mbas zbulimit të smundjes, unë them në qofë se mua, unë kam një forcë të brëndshme, është forca Eldës, sepse ajo brënda të viti, për para se të vdiste, Elda bëri të pa mundurën që ne ndoshna një jetën tonë nuk e kemi bërë. Edhe unë kurua me një studio eksperimentale, dhe kush e kështë zbuluar ishte një doktoresh në Amerikë, vajti dhe ato e takoj. Dhe brënda, edhe në fund të vitit, kur paqja zgjo ishim të mbledhur të gjithë me një ftesë për ditëlindjen e Eldës, bënte 30 vjeçë dhe ditën që Elda bënte 30 vjeçë u shtrua në spital. Pasi kishte bërë para 2-3 ditësh një kemioterapi për të qenë mirë, sa po e bëj këtë kemioterapinë që të jem në fest, okay, të jem shumë në formë, një kështjellë e prenotuar me përgatitje. Aty shtrohet, i vëjnë oksigjenin dhe mbas 2-3 orësh Elda ngrihet, heq vet oksigjenin. Këto janë ajo digniteti që ka njeriu, dhe unë e dua shumë njeriu e bukur, njeriu me dignitet, sepse e kupton që ky është momenti im dhe zgjedha jo tiki. Kjo është Elda. Me sa duket këto raste të tilla që ty të kanë lënë gjurmë në jetën tënde, janë pjesë edhe asaj Laurës së brëndshme, Laurës së vogël që u tha që është rritur tashmë dhe me sa duket kur ju uleni të shkruani dela e Laura, atje jashtë edhe shkruan. Megjithatë jam kurioze të di që ky shpirti juaj ka të bëj me të kaluarën tuaj, me të shkuarën tuaj, ose ndoshta me një lidhje genetike të gjyshërve, të tezeve, apo nuk e di se çfarë. Sepse gjyshi juaj është i personi i cili është dënuar në kohën e diktaturës, familja juaj është dashur të heqë persekutimet e asaj kohë, dhe me gjitha të brënda shpirtit tuaj,
tezeve të tua, mamas tënde, është përcuar akoma ajo fryma e shpirtit të bukur. Mendoni që ka diçka lidhje genetike? Unë them që brenda njeriu ka dhe të bukur dhe të keqen. Pa çka kush është e kaluara ime, po neve i kemi brenda dhe të bukurën dhe të keqen. Çfarë duam, me çfarë ushqemi ne, ajo jemi. Ne zgjedhim vetë ushqemi me të keqen, me negativitetin. Okej, okay, është dhe jeta që ta jep, sepse kemi ritme, kemi përballje me njerëz të ndryshëm, me individë të ndryshëm. E kam thënë që jam rritur me shumë gra. Çfarë ka bërë kjo te Laura? Ka ndikuar shumë te digniteti. Unë e respektoj shumë gruan. Dhe çdo formë dhe gruan e dobët, sepse nuk jemi të gjithë jeta na sjell të bëhemi të fortë, sepse ne si natyrë jemi e brisht. Dhe duke un kam qenë shumë e vogël kur mamaja ime më tregonte historinë e familjes fshehur azi në balkon, kam këtë edhe më tregonte her pas here dhe kam parë shumë dhimbjen e tezeve të mia, po të gruas, se si një grua e bukur, merri nëpër këmb. Biles në librin e parë Atma ndesh dhe në librin e dytë Gra në pantallona, është një tregim i kushtuar tezeve të mia, ishin 7 gra. Gjyshi ishte në burg. Gjyshja në një moshë shumë të re, 38 vjeçë, kur gjyshja la, vuri i shamin për t'u plakur. U plak me koshiencë? Për t'u plakur. Sepse duhet ishe plak për shoqëri. Se shoqëria nuk e ka kaq të lehtë ta pranoj të bukur. Sepse bukura trëmb. E bukura bashkë me forcën, me karakterin, me shpirtin, trëmb akoma më shumë. Dhe uli kokën dhe rriti ato vajza. Po thuaj se në historinë e tezeve të mia, shumë pak janë të martuara. Dhe kjo, kam, do me thënë, martohë, fejoheshin një ditë për para, të nesërmen ke marrë vajzën armikut. Duhet prishe i fejesa. Po, dhe... Por, unë them, sepse kam analizuar shumë atë pjesë të gruas, jo vetëm tezeve të mia, po të gruas në atë kohë, çfarë ka ndryshuar sot nga atëherë? Ne kemi ndoshta lirinë, ne nuk kemi këtë lloj vuajtje, por opinioni është i njëjtë, mentaliteti është i njëjtë. Atëherë si mundet që neve të dalim sipër këtij opinioni, sipër këtij mentaliteti? Asgjë, vetëm të ecim, të rritemi për veten tonë. Fund fare tani do bëj një gabim, se s'm po kujtohet emri i psikoanalistit, po do më kujtohet pak më vonë. Ai thotë, çfarë jemi ne, thotë, çfarë është shoqëria? Shoqëria është një grup. Në qoftë se rritet individi, bëhet grup i bukur. Dhe ne s'na intereson më as edhe njëri tjetër se ku shkojnë, sepse siç po shohim tani, unë merrem me art, unë merrem me të bukur dhe nuk mund të merrem me politikë. Janë dy gjëra që s'kan të bëjnë fare me njëra tjetrën. Gjersa merrem me shpirtin. Por ne shohim që ndikon e gjithë bota në këtë moment ndiqet nga njerëz të paetur, që nuk din të thojnë, ky është limiti i njerëzit. Për çfarë? Vetëm për xhepa. Dhe harrojnë që jemi për pak, ne do ikim, nuk jemi këtu për gjithmonë. Laura, teksa flet, të jep përshtypjen e një gruaje të fortë. Një gruaje e cila ndoshta jep edhe mesazhe për gratë të tjera që duhet jemi të forta, duhet hecim përpara, të shikojmë rrugën tonë, por her pas here vuraren sytet kulot. Ne gratë, ndoshta janë ato gratë, brënda Laurës janë disa gra, ku njëra përlotet, tjetra i jep forcë, tjetra i kap dorën, tjetra i thotë vazhdojmë bashkë. Ashtu ndodhë, kur jam erëzuar, se dhe kur zohem, jetë është normale, është e pjesa tjetër, dhe të më ke mua këtu, më ke mua. Biles për para dy javë është ndodhi një gjë jo shumë e këndshme në jetën time, dhe ishte një... e Borges, ishte një, se mua mje përgjigjet po universi. Nuk di, nuk di dhe Borges në atë moment doli me 4 vargjet e ti dhe më thot që mos haro që më ke këtu mua sipër, për çfarë do logjë unë jam këtu. Dhe mendova që kush do të ishte sipër meja. Dhe isha unë, një pjesë e ime ishte sipër meja. Pastaj për atë gruan e fortë nuk besoj që unë kam lindur shumë e brisht. Që gjersa mere me artin dhe vogël, kam qenë si ajo fëmija, nuk ecja zbathur, nuk prekja, isha si thua brenda e rritur në kavanoz. Dhe pasta jeta realiteti është tjetër, realiteti është i egër, o duhet bëhesh ashtu, njësh me realitetin, unë po ndryshe do të haj, do të glabëroj, do të eci sipër dhe fillon. Por nuk do të thotë që është gruaja duhet jetë e fortë. Sepse gruaja e fortë
mban shumë, por nuk do thotë që është e dobët, që nuk do thotë që nuk është e dobët. Është bërë efort sepse jeta nuk i ka dhënë zgjidhje tjetër. Por në qoftë se do zgjidhja do të ishte ajo e vogla. Ajo e brishtë. Ajo e brishtë. Ajo e brishtë. Tani Laura dhe Italia. Laura është bërë pjesë tashmë jetës italiane. Siç e thatë edhe ju, përballet fillimisht me skepticizmat, ndoshta me ato paragjykimet, vështirësitë tuaja i dini vetë sepse ju keni kaluar goxha sprova dhe vështirësi. Jeni bërë pjesë integrale tashmë në mënyrën më të natyrshme. Juve ju shikojnë si, ndoshta si Laura italiane, kolegët e tuaja atje apo të afërm. Unë në fillim ndoshta, po më vonë nuk e kam ndier asnjëherë ndikimin ose influencën që unë jam e huaj. Por jo që nga të tjerët. Gjithçka fillon nga ne. Tek vetja. Unë s'e kam ndier asnjëherë sepse kam në fillim nuk i njeha, kur i njoha kuptova që nuk ka asnjë ndryshim mes nesh dhe atyre. Biles në shumë raste ne jemi shumë më me dinjitet, më të fortë, pasaj edhe në natyra italiane që nuk është, është natyrë shumë e ëmbël, po jo e vërtet. Ne mbetemi të vërtet, dhe si shtë të regova pak për para, ato dy degët e qajt, ne zihemi e qajt malit. Juve Shqipria ju kujton gjithmonë aromën e qajt malit. Qajt malit, të bukës, profumi bukës, i grurit, për shumë ato valzat e grurit që lvizin dhe pjekja e grurit në gusht. Këto profume, se në fund, nuk e di pse kam një lidhje shumë të madhe me profumin. Dhe ai profumi çajit, i biskotave, i gjalpit, i bollokumeve tona, të famshme të Elbasanit, më kujton gjyshen që nuk e kam njohur. Më kujton... Që e kemi njohur vetëm në përmjet tregimeve të nënës tuaj. Tregimeve të mamit, por ndoshta në përmjet prezencës saj... Jo fizike. Jo fizike, shpirtërore. Dhe... Ajo zirja, biles nga tregimet e fundit, është zirja e qajt, kush jam unë? Pse unë nuk ndryshoj, sepse në selbu nuk ndryshoj. Dhe unë them që sa do të azish atë degzat e qajt të malit, ato dy degza, mund t'japin profume, gjethet nga ujë nxet, vyshken, plogështohen, kurse ato dy degzat ngelin të njajta. Dhe ato dy degzat e mia shu do ngelin. Laura është totalisht shqiptare, pashka se jeton në Itali? Trupi është atje. Trupi është atje nga ëna të premten, shpirti është aty. Ju mendoni që nuk ka kufi shpirti, jeton kudo? Absolutisht. E thot Galileo Galilei, e thot nuk mund të shqetësosh thot një lule, në qoftë se ti nuk shqetëson një flutur. Gjërat janë lidhur thot në mënyrë të mistershme me njëra tjetrën. Qoftë unë heq lulen, ke shqetësuar flutrën. Qoftë e vënë. Do ketë më habitatin e saj ajo. Po. Kështu që gjërat janë shumë të lidhura me njëra tjetrën. Po ne nuk e kuptojmë, nuk. Flasim pak për këtë lidhje në lules me fluturën e shqiptarët, tashmë kemi diasporën tonë, ku do dhe ju jeni pjesë e saj. Ju mungon kjo lulja juve, fluturave që jeni shpërndarë në gjithë botën? Mungon, kundera ka një tjetër shprerje që thotë kur bie një person, kur jeton në vëndin e ti dhe kur bie një person, kur është në tokën e huaj. Një person, kur bie që është në vëndin e vetë, ka një barierë që pretë. Që janë të afër, që janë të afër, një të familjarët, miqtë. Neve atje bëjmë cop-cop, bora. Sepse ne e para gjithë që duhet t'je shqiptarë. Pashka që mund të kemë bitet të tëra, u këtë gjuhë në jetë, o kjo është. Laura, e projekton vetën të ndë ndosha një të artë me të largët që të vishë tjetosh në Shqipëri? Apo Laura jo në vogële, e madhe, ato shumë Laura do jenë Itali, gjithmonë? Jo, edhe të afër, të projektoj shumë shpetë unë ardhjem këtu. Do të vishë? Po. Unë duhet dalë nga bota kjo globale, moderne, me ritme të shmëndura. Sa po tjetë mundësia? Po. Pra është në mundjen të ndë? Po, është në mundjen të ndë. Të mere me qëfar mua më bënë mirë dhe jo që pretendoj, s'pretendoj asgjë, edhe me një kasole, me dy dele, këshu, edhe t'jem largë botës, largë lëvizjes, largë ritmeve. Vajza jote është një italiane tashmë, do ajo të bimë mami në Shqipëri? Vajza ime është shumë shqiptare. Lori studion mjekësi, është në vitin e 4 në Romë. Tre vite Lori ka lindur atje, po është rritur me mamin, me gjyshen, kështu që e di gjuhën shqipe nga mami. Plus pasaj tre vitet e para të universitetit, Lori i bëri këtu te zonja e Këshillit Mirë. Dhe në fillim më thoshte, mendonte, po si e huaj, me shtëpi me qira, unë s'kam asnjëri këtu, nuk kam fare familjar në përveç tezës në Elbasan, nuk kam asnjë familjar, unë mbi në hotel, mbaroj punën e librit dhe shkoj. Dhe
në fillim pati ato probleme, thoshte, sot ka ndodhur një gjë të mëshme. Por e nesër do jetë akoma më të mëshme. Kurse tani që është larguar në që ndodhet në Romë për studime, jo vetëm për përgatitjet që ka marrë këtu dhe ato i bëjnë komplimente duke thënë nga çfarë shkolle vjen. Është pak si mamaja vet, kuadratë studion shumë. Dhe thot për shumë që tre vitet e mia më të bukura kanë qenë në Tiranë. Nuk e kemi shumë problem, sepse duke qenë që jemi njerëz si thamë dhe shpirtin që është global edhe ne. Jemi kudo. Jemi kudo. Ne kur do ta kemi Laurën sërish me librin e ri që do dal? Në shumë shpejt, libri, unë nuk klasifikoj ku do vi libri, nuk duhet bëj shmëndurira. Pashka që unë nuk nëzitoj. Lumi tashmë është në vërshim. Po, pashka që unë nuk nëzitoj, se unë ulem shumë djelë dhe nuk nëzitoj. Por, që ose e shkrimi do vi. Nuk kam planifikime, nuk e di. Laura, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Faleminderit që na solle këtë libër, faleminderit edhe për këtë rrëfim që na bëra. Për librat e tu, për të brëndshmen e Laurës, edhe shpresojmë që të jesh sa më shpejt këtu. Faleminderit. Faleminderit ty.